kërë mjetua atje pej 69. Ta shtimi këthyve këtu, shkujem ka një herë për jetujem Kosovë, në herë për në herë, ka ona jam, në herë për në herë, me Kosovë, s'ka kur kënë bërë. Ist met Musliu i fush Kosovë. Ta trit rrin të shpia se s'kan ku shkujnë. Unë e po tregoj, u i kam që atje krej. Nuk ka punë atje. Atje du të me punua shumë, pak me hongër. Shumë e nga, që të më televizor. Rënat i kam të lusëm dekje. Zhvizëra anë që ta pi gjokë në kada kada. Edhe Gjermunia njëj. Por me jetu e luk-luk është Kosova. Sko tjetër shtetë. Qëri sa kere t'jon, asë një nuk shkëm autobus, këtë me kere vinë të me gjipa, me shkon Zhvitra t'jon. Ta të rritë, jo i më thyë, po le të shkëve së qëre, s'ka shumë të më tërpa i bindë me që krejtë. Në Kosovë gjuhet buka, një punëtës më në gjuhë, kafet pëllat, nade, kafet pëllat, s'ka rruga, pa punu ku ka rruga. Ja, për viza u pëtë kalëzaj, 72 vjetë. Vizat janë për më shkuë më shetit, jem me punuë. Tjetër viz du të me punuë. Du të me posë pare me shkuë atje. Për më shetit. A s'ko atje, nuk ko atje me plajtë në hotel 20 euro si këtu. Jo, vëlloj, s'ko më. Qështë? 69 me 27 maj, 69 në më shkuë atje, 18 vjetë që këmë posë. Qka ke punuë? Qa këmë punuë? Kretë atje punuët me dukme në kanal, me kacija, me që përmen ati, edhe du të me dërru unë, unë jam majhë, me qitë plokën të me. Pe i kam që atje kejtë me një, me kretë. Asë një cendë valla bilas më kanë dhonë, se s'kanë mundësi. Lej rënat, me rëna u jem, që du aty, se e di që vinë për atje, e di që vinë, e vinë kemi blesh pia. Asë një Gjerman, asë një Zhvitran s'ko shpit vetëm, me konë që blesh pia, kësha bleune. Pe i manë me kredia, vinë e rënë këtu. E ma shtrojnë tri. Thujti tri vësus për një, thuj, këtë rene, lëp një punë, e lena tje. Lena tje. Pit në lejtë, vidje një njërë që në lejtë, jam orë, jam shumë shajtë. Që i thë shumë që në gasht arbejtë të rinë dhe Shvajtës. Të punu në rëvarë në Antelezi, të mëru, cementarë të mëru. Fabrike të në qëtarë që atë ko masat e dhonë shme ishën e... Sa... Tash, sa shpesht vjen marë në posë? Po ve, Po çdo rast, dhe, që jem konë marë, që jem konë të shapet. A ju bjenë shumë me shpëzu, si do mos gjatë verës këto pushimet verore? Po, natyresh me familje, kemi familje, kemi plët, kemi... Dha, lo, e vezdi, kës... Shkudze me thonë kërë gjokë, të që është e politike, pa ke janë shpërzina, të Po, të rritu me pas, një shka, pa një, si... Dora thotë, shko me më fata, pa një në jashtë, si... Gjerë keqë. Thank you.